Një sherr I mbartur prej një viti dyshohet të jetë shkaku I plagosjes me armëzjarri I kreut të njësisë administrative të fshatit Kallmet në Lezhë. Ngjarja u shënua para ditën e së premtes në Kallmet, ku pas një konflikti verbal në zyren e komunës me besnik Simonin, Altin Marku I zuri pritë dhe qëlloi me breshëri automatiku në drejtim të makinës që drejtohej nga 41 vjeçari. Simoni mbeti I plagosur si pasojë e plumbave, ndërsa personi tjetër që udhëtonte me të fatmirësisht nuk u lëndua. Kreu I njësisë administrative Kallmet u transportua në spitalin e traumës, ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërsa policia arrestoi autorin Altin Marku disa orë pas plagosjes, teksa qëndronte I fshehur në një banesë në fshatin Kallmet. Policia vjon hetimet për zbardhjen e motiveve të plagosjes së kreut të njësisë administrative.